Kthehemi pikërisht tek ajo temë që prezantuam dhe pak më herët, pra e tham që mediat britanike kanë nxjerr deklarata që ka bërë dhe ambasadori shqiptar në Britani në lidhje me mënyrën se si është trajtuar çështja e shqiptarëve dhe mënyrën se si ata shkojnë. Pse pikërisht në këtë moment, pse u rikthye prapë në vëmendje, çfarë ndodhi në parlamentin britanik, çfarë ndodhi aty me akademikët, me njerëzit që janë profesues të tamam sektori, që njohin emigracionin, që njohin lëvizjet e migrantëve, që njohin lëvizjet e popullsisë, si e mbrojti, le të themi, pala britanike ato që po ndodh në Britani dhe si e mbrojti pala shqiptare. Ka dy palë gjithmonë në këtë proces, dhe të dyja kanë parashtruar qëndrimet e tyre. Kemi gazetarin Martin Kiri tani në lidhje të drejtë për drejtë. Me siguri ndoshta mirëmëngjes Martin, faleminderit që pranove përtyr ndoshta edhe kështu në minutat e fundit sepse ne na atrohi vëmendje lajmit dhe donim ta preknim pak në program dhe donim të dimë dhe këndvështrimin tënd apo jo. Na tregoni diçka më shumë, si shpërjetuar dhe cili është thelbi i këtyre deklaratave të ambasadorit shqiptar. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. E departamenti ka pasur në fakt një vëmendje më njëherëshme edhe mediatike, është interpretuar nga media të ndryshme, duke filluar me Sky News, me The Daily, si quhet ajo, The Independent, The Telegraph, Daily News, Daily Mail, e të tjera të tjera që kanë raportuar më njëherë lajmin e asaj që ka thënë ambasadori shqiptar në atë komision. Në fakt, ajo që aty ku është vënë theksi, më tepër është pikërisht aty ku më tepër ka vënë theksin ambasadori shqiptar Qiria Kuqilko, ku ka thënë që gjej rastin që të kërkoj të gjithë atyre të cilët kanë filluar, pra të gjithë atyre që kanë bërë një fushat diskriminuese ndaj shqiptarëve, pra ai ka quajtur një fushat diskriminuese ndaj qytetarëve shqiptar që jetojnë apo që vinë në Britaninë e Madhe dhe ka kërkuar përgjigje të këtyre deklaratave që njëherë të kërkojnë falje duke thënë se kjo po shkakton edhe një farë bullizmi tek sidomos tek të rinj shqiptar tek fëmijët shqiptar pra që janë nëpër shkollat britanike që si duket ambasadori shqiptar ka informacione që shqiptarët po diskriminohen dhe për faktin e deklaratave të fundit që janë bërë nga politikanë po dhe në disa media kryesore të Britanisë së Madhe duke cilësuar shqiptar që po vinë këtu si kriminal si njerëz që vinë pikërisht për të marrë me punë jo legjitime, pra jo të thjesht ilegale në zez, por me punë kriminale që i inkriminojnë shqiptarë. Po, pala, po, më falë, po, autoritetet britanike, cilat shqetësime kanë ngritur, Martin, nëse ke një informacion, pra, cili ishte argumenti që ata po përdorin në këtë komision? Tari, argumenti është se shqiptarët, numri i shqiptarëve që vinë këtu është gjithnjë e në rritje dhe në një rritje shumë të pazakon duke krahasuar shifrat me vitet e mëparshme që në vitin 2020 kishte 50 shqiptarë që kalonin me gomonë dhe më pas është rritur në 800 në vitin 2021, por që ka kaluar numrin 12.000 në vitin 2022, pra për gjatë të vitit që nga janari deri më tani që po flasim. Dhe këto janë disa shifra alarmante pasi përbën edhe rreth 35% të gjithë atyre që kalojnë me gomone edhe nga komunitetet e tjera dhe duke Shqipërinë si një vend të sigurt, këto janë disa shifra alarmante për Home Office dhe për qeverinë britanike dhe duke nisur nga këto shifra dhe kanë filluar dhe deklaratat të shpeshherë dhe të papërgjegjshme duke cilësuar si kriminalet që thash më parë. Dhe kjo tani e ka, si thua, si duket po përgatitet një farë legjislatë nga Britania e Madhe dhe për këtë po bë edhe një dëgjes ditën e tijshme të arrinë në një farë konkluzioni se pse shqiptarët po ikun, çfarë i shtyn ata, cila si mund të jetë mënyra e riadësimit të tyre, pra po shikojnë nga të gjitha aspektet përpara se sa të besoj që të kalojnë në një legjislacion apo në një marrëveshje me Shqipërisë dhe Britanisë. Por të ndjenë këtu tek arsyet në fakt Martin, sepse ka qenë një deklaratë që ka bërë zoti ambasador duke thënë kur është pyetur pra nëse shqiptarët kishin mbritur ilegalisht në Britaninë e Madhe, thotë se kam qenë në kontakt me disa njerëz që kërkojnë shërbime të ambasadës tonë dhe disa prej tyre shpjeguan se po, ne jemi viktima të TikTokut dhe Facebookut dhe kemi ardhur këtu sepse mendonim se ishte e lehtë të fillonim një biznes.
Pra, arsyet e TikTokut dhe të Facebookut. Mendon që vërtet këto janë arsyet pra të joshur, ndoshta për një jetë më të mirë, të shpejtë. Është ndikuar edhe në përhapjen e kësaj stigmatizime, pra për stigmatizimin për shqiptarët, kam përshtypjen. Domethënë, ai është përhapur kjo efekti negativ për shqiptarët përmes rrjeteve sociale, se ti e di, të gjithë ne këtu e dim që ato pamjet me gomone, për shembull, kapën qindra mijëra klikime në TikTok, u bën super virale dhe ato shkojnë në çdo vend botës. A vërtet mendon pra ose vërtet ishte ky një argument që u përdor nga ambasadori? Shiko, për të tërhequr vëmendjen nga trafikuesi, pra TikTok apo mediat sociale kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm, në fakt, pasi është bërë si një farë promovimi që të vihet në Angli, pasi ka punë, pasi mund të fillosh bizneset dhe gjithçka pastaj ka ndryshuar kur shqiptarët kanë mbërritur në Britaninë e Madhe, pra që do të thotë nuk ka qenë fikst ashtu siç është reklamuar nga ata që kanë dashur që shqiptarët ta bëjnë këtë udhtim të jo vetëm të paligjshëm, por dhe të rrezikshëm, dhe prandaj edhe ambasadori ka dhënë tekstin te kjo sepse ka pasur një far promovimi ndër thojza për shqiptarët ta marrin këtë udhtim, sigurisht për ata që bëjnë këtë lloj trafikimi, është një revenue, është një ardhur e madhe, një fitim i madh, dhe prandaj dhe megjithatë Martina, ajo që të bën përshtypje është edhe një diçka tjetër që ishte vërtet shqetësuese, të paktën shqetësimi që ngriti ambasadori, që për fat keq po bullizojnë fëmijët e emigrantëve shqiptar, pra vetëm për arsyen sepse dëgjojnë që shqiptari është ai që vjen me gomona, ai që thyen rregullat e Britanisë Madhe e tjera, ndërkohë që ka edhe shqiptar dhe ka shumë të tillë që bëjnë një punë të ndershme dhe që meritojnë respekt. Ashtu sikur se ka thënë ai, ka edhe shumë italian, ka francez, ka edhe gjerman, të cilët shkojnë, le të themi, dhe tentojnë ata që të kryejnë jetën e tyre në Britaninë e Madhe. Po, në fakt që kur kanë filluar deklaratat të tilla të bëhen nga eksponentë të lartë të qeverisë, duke përfshirë Home Secretaria Suela Braverman, shqetësimi i shqiptarëve ka qenë pikërisht ky, sepse shqiptarët do të etiketohen si kriminali dhe ata që punojnë në punë të ndeshme, dhe duhet thënë dhe duhet theksuar fort që shqiptarët, pjesa më e madhe e tyre, punojnë në punë të ndeshme, paguajnë taksat dhe nuk kanë fare të bëjnë me krimin, me jetën kriminale, po asë me punën në të zezë. Një pjesë tjetër e shqiptarëve, mbase që kanë lëvizur kohët e fundit në Britaninë e Madhe, mund të punojnë në të zezë, por që nuk do të thotë që është punë kriminale, është ilegale, por nuk është kriminale. Ajo që shqetëson Britaninë dhe që duhet ta shqetësojë dhe ku duhet ta dhanë theksin, është për atë pjesë të vogël të shqiptarëve që mund të jenë të përzier në krime të ndryshme, pra në sfera të ndryshme, dhe duhet parë edhe Britania se ku qëndron problemi i Britanisë së Madhe, jo i legjislacionit në vetvete, por se çfarë i mungon Britanisë që nuk arrin që të si të thuash të kontrolloj ato pjesë, ato eksponent kriminal, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga vendet e tjera të botës apo Britanisë që janë këtu. Dhe ky ka qenë një shqetësim, pra, që do të krijojë një farë problemi mes palës, më thënë, që tu ashtë mes anglezëve dhe shqiptarëve, mes britanikëve dhe shqiptarëve, por që fëmijët e shqiptarë janë britanikë, se pjesa më e madhe këtu janë në shqetësi. Kjo tema nuk mbaron asnjëherë, Martin? Nuk mbaron dhe mund të rinim shumë gjatë analizonim shkaqet dhe arsyet se natyrisht nëse do të ketë edhe zhvillime, Martin, mund ta lëmë të hapur komunikimin bashkë edhe herë të tjera nëse dhe ti je i disponueshëm për të vazhduar për të komentuar, sepse është një shqetësim që natyrisht e keni ju atje, por që e përcjellim edhe ne këtu dhe është pasqyruar gjërë në media. Kështu që të falenderojmë shumë për këtë ndërhyrje. Faleminderit. Unë falenderoj. Ditë mbar. Ditë mbar.